Përshëndetje nxënës. Jemi përsëri në lëndën e abetarës, ku sot do të flasim për tingullin e shkronjen g të madhe të shtypit dhe g të vogël të shtypit. Për këtë duhet më ndiqni. Shohim një figurë. Si mund ta emërtojmë këtë figurë? Globi. E shqiptojmë së bashku. Globi. Cilin tingull shqiptoni në fillim të fjalës? E shqiptojmë edhe njëherë së bashku. Globi. Tingullin g. Tingullin g. E shkruajmë fjalën. Globi. Shkronja në fillim të fjalës është shkronja g. Është pikërisht shkronja që ne po mësojmë sot, prandaj dhe mësuesja e ka shkruar me shkronjë, më falni, me ngjyrë të kuqe. Si që dim, çdo shkronjë, kur e shkruajmë, ka katër forma të shkrimit të saj. Ka dy forma të shtypit dhe dy forma të dorës. Sot do të shohim paraqitjen formën e shkronjës g të madhe të shtypit dhe g të vogël të shtypit. Shikoni me kujdes format. Ngjasojnë ndonjëra me njëra tjetrën? Vetëm njëri element që ka formën e një rrethori. Gjatë shqiptimit të shkronjës g, siç e shihni, është një tingull bashtingëllor. Është një shkronjë bashtingëllore. Pse është bashtingëllore? Kemi vështirësi në shqiptimin e saj. Në grykën e fytit, g, takojmë një pengesë. Çfarë duhet kemi kujdes? Të mos ngatrojmë gjatë shqiptimit tingullin g me tingullin k. Tingulli g që ne po mësojmë sot, shqiptimi i tij është më i fortë, ndërsa tingulli k që ju e keni mësuar më parë, shqiptimi i tij është më i butë. Përsëri kemi figurën e globit. E shkruajtëm, por ama duam të ndërtojmë një fjali për figurën e dhënë. E menduat fjalin, dhe mësuesja ka menduar fjalin që e kam shkruar këtu. Globi tregon vendet e botës. Edhe njëherë ju a kujtoj, fjalia ka filluar me shkronjë të madhe dhe në fund të fjalis kemi pik. Sa fjalë ka fjalia? I dalojmë së bashku. Globi, fjala e parë. Tregon, fjala e dytë. Vendet, fjala e tretë. E, fjala tjetër. Dhe fjala e fundit, botës. Shikojmë më vëmendje. Cila nga këto fjalë ka shkronjen g në trup të tyre? I dalluat. Ja, edhe mësuesja e ka shkëputur nga fjalia fjalën globi që ndodhet shkronja g. Ta ndajmë së bashku në rrokje. Rrokje e parë glo, ndërsa rrokje e dytë bi. Ju e dini tani se për të ndarë fjalën në rrokje, duhet të dim sa zanore ka fjala. Si që shohim, fjala globi ka dy zanore, të cilat janë o dhe i. Prandaj, edhe fjala globi ka dy rrokje. Rrokja e parë glo, ndërsa rrokja e dytë bi. Tani rrokjet i ndajmë në shkronja. Shohim. Tek rrokja e parë shkronjat janë g, l dhe o. Te rrokja e dytë b dhe i. Të njëjtën gjë do të bëjmë edhe me fjalën tjetër që ndodhet shkronja g në trup të tyre. E dalluat besoj fjalën, cila fjalë është? Është fjala tregon. Po fjala tregon, sa rrokje ka? Përsëri nisemi te zanoret. Fjala ka aq rrokje sa zanore ka. Shohim që ka dy zanore, zanoren e dhe zanoren o. Atëherë edhe fjala tregon do të ketë dy rrokje e ndaj. Tre, rrokja e parë, gon, rrokja e dytë.
E ndajmë në shkronja. Rrokja e parë ka tre shkronja, t, r dhe e. Rrokja e dytë ka tre shkronja, g, o, n. Ku ndodhet shkronja g? Ndodhet në rrokjen e dytë, ndodhet në mes të fjalës. Tani, ju nga shtëpia, do të mendoni fjalë të ndryshme që kanë shkronjën g në trup të tyre. Mund ta kenë në fillim të fjalës, mund ta kenë në mes të fjalës, mund ta kenë edhe në fund të fjalës. Edhe mësuesja ka vendosur disa figura, emërtimet e të cilave kanë shkronjën g në trup të tyre. Pasi të emërtojmë ato, ne do të qarkojmë edhe shkronjën g. Shohim figurën e parë. Si mund ta emërtojmë figurën e parë? Çfarë dalloni ju? Gështenja, fruta shumë të mira, sidomos kur i pjekim, atëherë janë akoma më të shishme. Vazhdo me figurën e dytë, gëshërët, e mërtuam. Për çfarë i përdorim gëshërët? Na duhen kur bëjmë punime të ndryshme, sidomos në orën e artit pamor. Na duhen kur presim figura të ndryshme, sidomos në lëndën e matematikës. E mërtojmë gëshërë. Kalojmë të figura tjetër. Përsëri një frut shumë i shishëm. Si mund ta emërtojmë? Shegë. Si që shikoni, të gjitha fjalet i kemi shkruar me shkronja të mëdha shtypi. Qarko shkronjën g. Ta qarkojmë së bashku. Te fjala gështenja. E qarkuam, e dalluam shkronjën g. Dhe ndodhët në fillim të fjalës. Te fjala gërshërë, e qarkuam, shkronja g, e madhe e shtypit, ndodhët në fillim të fjalës. Fjala shegë, shkronja g, ndodhët në mes të fjalës. Ju nga shtëpia mund krijoni dhe fjali me fjalët e dhëna. Do të vazhdojmë edhe me një ushtrim tjetër. Përsëri mësuesja ka vendosur disa figura. Ne do t'i emërtojmë ato. Çfarë shikoni në figurë? Sa i bukur që është, çfarë ngjyra është e bukura që ka? E emërtojmë. Zok. Kalojmë të figura tjetër. Dallojmë një lugë. E emërtojmë dhe shkruajmë. Kalojmë të figura tjetër. E dalluat. E mërtuat figurën, e shkruajmë së bashku, gomë. Çfarë është goma? E përdorim shpesh, sidomos në nxënësit e klasës së parë, e përdorim, bëjmë shumë gabime të cilët ne duhet t'i fshim. Tani e shikoni që fjalët janë shkruar me shkronja të vogla shtypi. Ne do dallojmë shkronjen g tek secila fjalë. Fillojmë me fjalën e parë. E dalluam, ku ndodhet shkronja g? Si që shikoni, ndodhet në fund të fjalës. Vazhdo me fjalën tjetër. Shkronja g ndodhet në mes të fjalës lugë. Vazhdo me fjalën tjetër. Gomë, shkronja g ndodhet në fillim të fjalës. Ju nga shtëpia mund krijoni edhe fjali me secilën nga këto fjalë që mësuesja kam dhënë në monitor. Kalojmë tek një ushtrim tjetër. Qarko rrokjet gre, gro, gru, ngri, nga, gri. Tek cilat fjalë do t'i dallojmë këto rrokje? Tek fjalët që mësuesja i ka shkruar më poshtë. I lexojmë secilën fjalë së bashku. Gropa, gruri, grepi, gripi, ngrica, ngadalë, i ngathët. Shohim rrokën e parë gre. Ku e dallojmë? Te cila fjalë? E gjetët besoj. E dalluam rrokën gre te fjala grepi. Vazhdojmë me rrokën gro. E dalluam rrokën gro tek fjala gropa. Po rrokën gru, si që shikoni, e qarkuam së bashku tek fjala gruri. Ngrica, rrokja ngri, ndodhet tek fjala ngrica.
sidomos ngrisat kur i shohim, i dallojmë në dimër. Kemi rrokjen nga. Te cila fjalë e dallojmë rrokjen nga? Siç e shikoni, e qarkuam te fjala ngadalë. Po tjetër, kemi rrokjen nga tek ndonjë fjalë tjetër? Qenka, rrokja nga, edhe tek fjala ingathët. Kemi edhe një fjalë tjetër, gripi. Cila rrokje ndodhet tek fjala gripi? Ndodhet rrokja gri. E qarkojmë së bashku. Gripi. Çfarë ju bie ndërmend kur lexojmë fjalën gripi? Një grip që po na sundon tani në këtë situatë, por ama që ne po ja dalim, ja kemi dalë deri tani dhe vazhdojmë t'ja dalim me një grip që thonë që është pak i rrezikshëm, por ne po ja dalim. Gjithë së bashku do t'ja dalim. Vazhdojmë? Këtu kemi një ushtrim tjetër. Përsëri vazhdojmë me globin. Globit e kemi shumë të dashur sepse na pasqyron vendin ku jetojmë ne. Janë treguar të gjithë vendet e botës që ne i shohim në një glob kaq të vogël. Çfarë do dallojmë këtu? Çfarë do krijojmë këtu? Duke parë fjalët që ka dhënë mësuesja në secilin glob, përsëri do ndërtojmë fjali. Fjalët në globin e parë janë: gozhda, globi, genti. Fjalët në globin e dytë janë: ngrohet, ngrihet, ngulet. Ndërsa fjalët në globin e tretë janë: në dërrasë, nga dielli, herët. Duhet kemi kujdes. Fjalët do të renditen sipas kuptimit për të ndërtuar fjalit që ne duhet t'i ndërtojmë. Fillojmë me fjalën e parë. Gozhda. Cilën nga fjalët do të zgjedhim të globi i dytë që të ketë kuptim? Por nga globi i tretë? E menduas? E shohim së bashku. Gozhda ngulet. Ku ngulet gozhda? Gozhda ngulet në dërrasë. Ne krijuam fjalin e parë. Vazhdojmë tek fjalia e dytë. Fjala e parë te fjalia e dytë është globi. Cila do jetë fjala e radhës? Globi ngrohet. Po fjala e tretë? Nga kush ngrohet toka jonë pra globi? Globi ngrohet nga dielli. Vazhdojmë me fjalin tjetër. Genti ngrihet. Kur ngrihet herë genti? Genti ngrihet herët. Edhe ju fëmi, ngrihemi herët kur shkojmë në shkollë. Pra ne ndërtuam tre fjali me fjalët që kishim dhënë tek secili glob. I lexojmë edhe një herë fjalit që ne ndërtuam. Gozhda ngulet në dërrasë. Fjalia e parë. Globi ngrohet nga dielli, fjalia e dytë, dhe genti ngrihet herët, fjalia e tretë. Këto fjali ju mund t'i shkruani në fletorën tuaj, por duke patur kujdes, në fillim të fjalis shkronjën e madhe mos ta harrojmë, dhe në fund të fjalis shenjën e piksimit që në rastin ton është pik. Do t'i shkruani me shkronja shtypi. E tani është radha juaj. Në një faqe të një librija shkollor, ju mund të gjeni fjalë që kanë shkronjën g në trup të tyre. Pasi t'i dalloni, do qarkoni edhe shkronjën g dhe do të thoni se ku ndodhet shkronja g, në fillim të fjalës, në mes të fjalës apo në fund të fjalës. Faleminderit për vëmendjen dhe miru pafshim.